Jahti italian La Mokja 23 metra i gjatë me flamur italian, e cila në bord mbante 7 shteta serb, është shpëtuar nga mbytja. Jahti kishte vërejtur një avari defekt në të cilin nëse nuk do të ishte ndërhyrë në kohë, rrezikonte që të mbytej. Me njëherë pas avaris, jahti ka lëshuar sinjalin SOS alarm për të cilin Kapiteneria Vlorës ka nisur operacionin për shpëtimin e tyre. Jahti La Mokja 23 metra i gjatë me flamurin italian ka pësuar defekt mbrëmjen e së shtunës. Në bordin e jahtit kanë qënë 7 persona me komësi serbe. Alarmin për një defekt në motor, por më pas të konstatuar edhe për munges karburanti, jahti e ka dhënë afërsi të lagunës së Karavastas, ndërsa 7 personat në bord kanë lajmëruar se ndiheshin në rrezik dhe për shkak të motit jo fort të mirë dhe detit me dalgë. Lajmërimi nga drejtoria përgjithshme në Durrës është dhënë drejt Vlorës si zona më e afërt për t'i ardhur në ndihmë jahtit me flamur italian. Ndërsa pavarësisht rrezikut në det, personat në bord kanë lajmëruar se ata ndiheshin mirë. Rreth orës 19:35 minuta të mbrëmjes së të shtunës në drejtim të jahtit është nisur rania P116 për në rajonin ku edhe ndodhej mjeti në rrezik, ndërsa është komunikuar me këta të fundit nëpërmjet radios. Veçanies P116 në drejtim të mjetit në rrezik është nisur edhe mjeti Guarda di Finanza nga Durrësi dhe një tjetër mjeti Guarda di Finanza nga Radhima në Vlorë rreth orës 21:30 minuta. Pas mbërritjes në bord, në zonën ku ndodhe jahti në rrezik rreth orës 22:20 minuta të së shtunës, filloi edhe përgatitja për rimontimin e mjetit drejt portit të Vlorës, ndërsa rreth orës 4:10 minuta të mëngjesit të ditës së diel, anija RB mbërriti me jahtin e rimontuar në portin e Vlorës. Gjendja e ekipazhit ishte e mirë dhe ata nuk kishin probleme, ndërsa mësohej se jahti vinte nga Greqia. Rreth orës 10:20 minuta të ditës së diel, jahti me flamur italian, pasi është furnizuar edhe me karburant dhe nuk ka patur asnjë problem, ka dalë nga porti i Vlorës për të larguar fillimisht drejt Durrësit dhe më pas drejt destinacionit të vet.